Kjo është arsyeja pse tingujt e natyrës janë kaq relaksues. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Cicërima e zogjve, një përrua mali, tingujt e një ujvare ose gjethesh që shushurin nga era janë të këndshme për të dëgjuar. Për dekada, njerëzit janë përpjekur të kuptojnë pse tingujt e natyrës janë kaq relaksues. Por tani, një studim i ri ka gjetur saktësisht pse tingujt e natyrës janë kaq relaksues. Studiuesit përdorën skanime të trurit dhe monitorues të rrahjeve të zemrës për të hetuar reagimin fizik ndaj tingujve të natyrës tek pjesëmarrësit dhe zbuluan se tingujt e natyrës mund të jenë fjalë për fjalë relaksuese. Njerëzit që dëgjonin tingujt e natyrës kishin më shumë gjasa të përqendronin vëmendjen e tyre në gjëra të jashtme në vend që të shqetësoheshin ose të mendonin shumë, shkruan Tips and Tricks. Të rrahurat e zemrës së pjesëmarrësve gjithashtu ndryshuan pak dhe reagimi i sistemit nervor simpatik të trupit, sistemi që e bën trupin tuaj gati për veprim, u ul. Ndërkohë, sistemi nervor parasimpatik i trupit, sistemi që ndihmon trupin tuaj të relaksohet dhe të qetësohet, tregoi një rritje të reagimit. Sidomos njerëzit që tashmë ndiheshin të stresuar përjetuan përfitimet më të mëdha nga dëgjimi i tingujve të natyrës.